por nëse veçmas, çdo shqiptar do ketë të paktën nga një arsye personale për betejë, sot të gjithë, ne si shqiptar, kemi arsye të përbashkëta për bashkim dhe veprim. Shqiptarët sot duhet të jenë bashkë për të shpëtuar demokracinë, sepse është mungesa e zgjedhjeve të lira, bllokimi rotacionit që ka sjell mbi ju gjithë fatkeqësitë që përmenda më sipër. Shqiptarët sot duhet të jenë bashkë për dinjitetin e tyre, sepse jeta në diktaturë nuk ka dinjitet, miqtë mi. Nuk ka dinjitet kur i kursen fëmis vaktin e ditor të ushqimit dhe heksht për këte. Nuk ka dinjitet kur paran e fituar me ndërshmëri dhe lodhje ta vjedhin me taksa, ta vjedhin me gjobat e tepruara. Dhe këto para më pas shkojnë në fluturime me avion taksit e dirams, shkojnë në borre, prallore, shumë milionë euro të zyres e dirams. Shkojnë në ndërtimin e hoteleve luksoze të Rion Velis, shkojnë në xhepat e bashkëshortit strategjik të Olta Gjashkës. Nuk ka dinjitet miq kur trafikant me krahët e mbrojtur nga narkopolicia të kanosin si të ishin padroni yt, kur qytetari jeton si sklav me zi shtyrë muajin, ndërsa Edi Rama, ministrat e trafikantë të tyre, jetojnë si në parajs, si mbretër. Nuk ka dinjitet kur shef një deputet të ri që burgoset vetëm sepse të informoj ty se vëllau i ministrit brendshëm është dënuar për trafik kokaine dhe vazhdon trafiqet në Vlorë. Nuk ka dinjitet kur gëlltit çdo poshtrim, kur pranon çdo të keqe, vetëm se kërcënohesh me një rrogë që nuk të del as për nevojat jetike, duke filluar nga nesër. Mos bindje civile pa kthim deri në qeveri teknike, sepse vetëm me qeveri teknike garantohen zgjedhje të lira. Vetëm me zgjedhje të lira rotacioni i vonuar realizohet. Dhe vetëm me rotacion Shqipëria shpëton. Shqipëria kthehet në tokë, nga tokë e mallkuar për shqiptarët që e braktiset prej tyre masivisht në tokën e bekuar nga Zoti, dhuratë e tij dhe të parëve tanë që e mbrojtën dhe e lanë trashëgim. Liria ka një emër. Ky emër është vota e lirë. Dinjiteti njerëzor për shqiptarët ka një emër. Ky emër është vota e lirë. Sovraniteti vërtet i një kombi ka një emër. Ky emër është vota e lirë. E ardhmja një kombi dhe vendi ka një emër. Ky emër është vota e lirë. O sot o kur për votën e lirë. Është rradha jonë. Faleminderit. Fitore, fitore, fitore.